Të nderuar shikues, mirëmbrëma po ndiqni edicionin e lajmeve të RTB-s me mua Lumturia. Me hetim fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Tërnoci me parqe, njëri 6 milion dinare, tjetri me asnjë cent të paras publike. Deminohen 4 lokacione të komunës së Bujanocit. Shefi OSBE-s vizit KNSH-s. Disa banorë të fshatit Tërnoc të komunës së Bujanocit kanë rregulluar një pjesë të sipërfaqes në formë parku në baza vullnetare. Fillimisht kemi pastruar lumin e lagjës së njohur tek fshati jon Lagja e Rekës dhe pas këtij aktivitete me mjete vetanake përfunduam edhe rregullimin e parkut, thot njëri nga banorët e kësaj lagje. Disa banorë të fshatit Tërnoc të komunës së Bujanocit kanë rregulluar një pjesë të sipërfaqes në formë parku në baza vullnetare. Fillimisht kemi pastruar lumin e lagjës së njohur tek fshati jon Lagja e Rekës dhe më pas aktiviteti me mjete vetanake përfunduam edhe rregullimin e parkut, thot njëri nga banorët e kësaj lagje, i cili shtoi se edhe ndriçimin që është bërë në këtë park e kemi paguar vetë. Sipas aktivistëve të kësaj iniciative, aktiviteti tyre është për krah nga banorët vullnetar të lagjes dhe realizimi i këtij projektit i ka inkurajuar edhe për iniciativa të reja në dobi të banorëve. Vlen të theksohet se ky njëherit është parku i cili nuk i kushtoi asnjë cent buxhetit komunal apo paras publike të qytetarëve të komunës së Bujanocit, për dallim nga ai pushtetit lokal i cili qytetarëve të kësaj komune i kushtoi rreth 6 milion dinar. Fshati Tërnoc është vendbanim i madh shqiptar në komunën e Bujanocit. Në bazë të statistikave të regjistrimit të popullatës në vitin 2002 kishte 11.000 banorë etnik shqiptar. Mirë po, kushtet ekonomike, politike dhe ato të sigurisë kanë detyruar që më se 70% e banorëve të Tërnocit të jetojnë larg vendlindjes. 4 lokacione të komunës së Bujanocit të dyshuara për minat e mbetura në brez drejt vijës administrative tani janë të sigurta. Ndërkaq, zëvendës kryetari i komunës së Bujanocit Stojan Qarsiq jep alarm për rreziqe nga minat e konfliktit të ish UÇPMB-s. 4 lokacionet në territorin e Bujanocit të dyshuar për minat e mbetura në brez drejt vijës administrative tani janë të sigurta. Qendra e veprimit ndaj minave ka përfunduar projektet për këtë vit, duke pastruar terrenet të minuara të cilat u financuan nga qeveria e Serbisë, Shteteve të Bashkuara dhe Koreas së Jugut, shkruan televizioni shtetëror RTS. Në fshatin Luçan të komunës së Bujanocit, 50 metra nga shtëpit dhe rrugët lokale u gjet një minë antinjeri dhe është hequr në mënyrë të sigurt dhe zona e tërë prej 73.200 metra katror është pastruar. Me mbështetjen e qeverisë së Republikës së Serbisë dhe me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara, Koreas së Jugut, në tetor kemi nënshkruar një marrëveshje me një donator të ri, Japoninë. Japonia do të financojë projektin me vlerë prej 570.000 euro vitin arshëm, tha Jovica Simonović, drejtori i qendrës për deminim. Në sipërfaqe prej gjysmë milioni metra katror u gjetën 24 mina antinjeri, 4 municione të pashpërthyera dhe 1300 municione të vogla. Në zonën toksore të sigurisë pas përfundimit të konfliktit të armatosur kanë mbetur një zonë shumë e rrezikshme për popullatën që jeton këtu, thot se Stojan Çarsi, zëvendës kryetari i komunës së Bujanocit. Qendra e veprimit ndaj minave planifikon edhe 4 projekte vitin arshëm duke eksploruar terrenin në Bujanoc, Neshë, Sjenice dhe Kopaunik. Pas pritjes në koktejm për fund vit nga kreu misionit të OSBE-s në Serbi ambasadori Andrea Orizio, dje në selin e këshillit kombëtar shqiptar, kryetari Ragmi Mustafa u takua me shefin e misionit të OSBE-s zyra në Bujanoc, Giacomo Bosisio. Pas pritjes në koktejm për fund vit nga kreu misionit të OSBE-s në Serbi ambasadori Andrea Orizio, dje në selin e këshillit kombëtar shqiptar, kryetari Ragmi Mustafa u takua me shefin e misionit të OSBE-s zyrën në Bujanoc, Giacomo Bosisio. Gjatë takimit janë biseduar shumë tema, ndër të tjera theksi është vënë konstituimit të kompetencave ligjore si dhe realizimit të drejtave të shqiptarve në Preshevë, Bujanoc dhe Medvegjë.
Gjithashtu gjatë këtij takimi është biseduar edhe për çështje tjera që janë si ekzekutive të Këshillit Kombëtar Shqiptar, si kultura, informimi, përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe, e posaçërisht vëmendje e është kushtuar gjendjes së arsimit me mësim në gjuhë shqipe në Luginë të Preshevës, duke u fokusuar në mungesën e teksteve shkollore në gjuhë shqipe dhe procesit edukativo arsimor, pikërisht edhe institucioneve që duhet të sigurojnë arsim të lartë në gjuhë shqipe. Vlen të theksohet se në këtë takim është biseduar edhe për mënyrat dhe format e bashkëpunimit mes Këshillit Kombëtar Shqiptar dhe OSB-s, thuhet në komunikatën e lëshuar për median nga KNSH. Këshilli Kombëtar Shqiptar në bashkëpunim me Qendrën Kinematografike të Kosovës me mbështetjen e Shtëpisë së Kulturës në Bujanoc organizon për herë të parë festivalin Java e Filmit të Kosovës në Bujanoc nga data 10 deri më 15 dhjetor. Këshilli Kombëtar Shqiptar në bashkëpunim me Qendrën Kinematografike të Kosovës me mbështetjen e Shtëpisë së Kulturës të Bujanocit organizon për herë të parë festivalin Java Filmit të Kosovës në Bujanoc nga data 10 deri më 15 dhjetor të këtij viti. Gjatë këtij festivali do të shfaqen gjithsej 5 filma të metrazhit të gjatë dhe vlen të theksohet se që të gjithë këta filma janë të nominuar dhe fitues të çmimeve ndërkombëtare të filmit. Le të jetë kjo një fillim i ri një bashkëpunimi të vazhdueshëm mes institucioneve lokale, si dhe një nismë e mbarë bashkëpunimit me institucionet shtetërore të Republikës së Kosovës me projekte konkrete, thuhet në njoftimin e Këshillit Kombëtar Shqiptar. Këshilli Kombëtar Shqiptar fton qytetarët e dashamirët të filmit që të vinë dhe shohin disa ndër filmat më të mirë kosovar, të vlerësuar edhe nga kritikët ndërkombëtar të filmit. Më 10 dhjetor do të shfaqet filmin Nëntori i Ftoht, më 11 Home Sweet Home, më 12 Tri Dritare dhe një Varje, më 13 Të Padashtun dhe më 15 dhjetor do të shfaqet filmi Një Tregim Prishtine. Dashamirët e filmit, të gjithë filmat mund t'i shohin me fillim prej orës 17 në salën e madhe të Shtëpisë së Kulturës në Bujanoc. Fokusimi ynë është arsimimi dhe shkollat e jo armë dhe ushtria, kështu ka thënë kryeministri i Serbisë Ana Brnabić, duke theksuar se kur nuk ishte vërthirje për luftë më parë siç është interpretuar në disa media të huaja, por në paqe dhe stabilitet, thot ajo. Fokusi ynë është në arsimin dhe shkollat e jo armët dhe ushtria, kështu tha ndër të tjera kryeministri i Serbisë Ana Brnabić, duke theksuar se kur nuk ishte bërthirje për luftë më parë, siç është interpretuar në disa media të huaj, por në paqe dhe stabilitet, thot ajo. Brnabić u tha gazetarve në Beograd se ajo ishte shumë keq për mënyrën se si disa media botërore interpretuan deklaratën e saj të djeshme, sepse doli se Serbia kërcënon të bëjë diçka. Fjalimet të mia janë ato të cilat thira 10 herë për paqe. Rezulton se Serbia po kërcënon diçka, më vjen keq për këtë, por është një perceptim i rrënjosur prej nesh ndaj të cilëve duhet të luftojmë, tha Brnabić. Ajo shtoi se nuk ishte lexuar ndonjë gjë në mediat e huaja për 15 ditë që serbët në Kim nuk kishin shtyp në gjuhën e tyre dhe po flasin për Europë në shekullin e 21. Si pasaj, askush nuk shkruan nëse serbët në Kosovë do të mirë presin krishtlindjet pa e ditur nëse do të kenë grohje apo ilaqe, dhe se as agjensionit Reuters dhe EP nuk kanë transferuar nëse serbët në Kosovë kanë të drejta themelore të njeriut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dhanë djelam të mirën e fundit ish presidentit George Bush me një funeral shtetëror në Washington, ku morën pjesë figurat e larta të politikës amerikane së bashku me udhëheqës aktuale të mëparshëm nga gjithë bota. Ish presidentet amerikan Jimmy Carter, Bill Clinton dhe Barack Obama ju bashkuan presidentit Donald Trump gjatë shërbimit të përmortshëm të ish presidentit George Bush. Presidenti Trump nuk mbajti fjalim gjatë funeralit, por më herët në një postim në Twitter shkruante: "Ky nuk është një funeral, kjo është një ditë kremtimi për një njeri të madh që ka pas një jetë të gjatë e të shquar. Do të na mungoj."
Parandarjes juftoj që edhe një herë të ndjekim bashk titujt kryesor për këtë edicion informativ. Tërnoci me parqe, njëri 6 milion dinare, tjetri me asnjë cent të paras publike. Deminohen 4 lokacione të komunës së Bujanocit. Shefi OSBE-s vizit KNSH-s. Ishte kjo të rasa i përket edicionit e lajmeve të ditës së sotme, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.